Po beson me çështë shumë serioze. Shojmë Shala si është fotografi. Bani like online. Është shumë shqetësuese. Shala, si duket fotografia? Ja ke bën like, kam përshtypje. Po po pajtona me Fidon, më thash që shpreh kjo një simbolik. Serbia po armatosët edhe zyrtarët e NATO-s i kam dëgjuar të thonë analistat të sigurisë pse po armatosët Serbia. Është rrethuar me NATO-s, NATO ja nuk e sulmon Serbinë. Ço ka mu armatos? Serbia që 23 vjet armatos. Domethënë ka kriju alibi që edhe edhe po mu mbën nga invazhoni rus që Ukrainë këna. Edhe kujshit e vet mu armatos. Çish më thon tash kuzuos mu zu armatos? Gabim me ti, gabim me gjim. Kërkush sa krenar. Krenar, kërkush sa që është kundër armatos. Kjo puna e Austris pak është edhe ka edhe karakteristika të rritjes së nivelit të patriotizmit. Ndikon ajo te popull. Po na te bën patriotizmi bile. Ndikon. Po s'po bën mas një zgjidhje. Lider të bujnë edhe kraçë. Apo më lën vetë kry. Mas një ndërlidha. Tash ti ti do të bën thirrje në patriotizëm me një mitraloz në dorë apo? Po pajtuna me ty. Na s'është mitraloz, është automatik. Me ty edhe me kret, na kret u pajtuna. Ka di dallim. Kushtrim dialogu në parim, nuk ka alternativë. Po kjo çka ka ndodhur sulmi, që ka ndodhur. Sulmi terrorist. I ka dhonë Kosovës alibi me dyshu që pala tjetër nuk e ka ambicjen me gjithë problemet me dialog. Nuk e ka qatë ambicje. Që që unë nuk përpajtona me Fidon që pëthët Albini shkon dialog. Nuk shkon. Po shkon, vëllë. Jo, nuk shkon. Momentin që edhe s'kan qami bu. Ta garantoj që shkon. Unë ty pëtë garantoj që s'kan qami bu. S'kan qami bu. Ai nuk ka deklaruar se nuk ka shkon. Ai nuk ka deklaruar se nuk ka shkon. Na jemi të shku. Ti nuk ki qami bu. Jemi të shku. Ai të shku. Kjo po gjirohet. Kjo do të mbetet në YouTube, në arkivat e televizionit dhe kemi kuptuar. Në momentin e parë që thirret, e ki atje. A, nëse i ka plotësuar disa kushte, kushtet BE apo po? S'është kushtet bre? Po, si BE-ja nuk e ngon, nuk i ngon kërkesat e kurdit para se me shkuan në takim. E thash edhe një herë, BE-ja ka mekanizme që ka mendë shku Serbin, jeni të bindur. Okej. Okay, sepse nuk mund me vepru. Nuk mund të bëj çfarë. Nuk mund të drejk një anë. Ti thua ashtu, thash po s'm dëgjove. Ka mendë shku Serbin e një masë. Ashtu po. Dere, po nuk e vendos masën pse bëri Albini, krenar. Po ka vendos masën pse bëri Kosova. Por sepse ka ndonjë akt terrorist, por derisa të vjen aty, do të marr deri te një mekanizëm ku kërkohet një hetim për martë përfundim. Ai që do duhet kushtohet. Asnjë mekanizëm i BE-s suni thot vuçi që ti e ke bosë, duhet hetim. Por kur dalën e timet dal përfundim. Shala, do duhet kushtoj. Kjo është loja dhe fund kur kushtrim se Serbia është përfaqe ambicën e vet që nuk është akte racional, nuk ka qëllime të mira në dialog. Edhe Kosova tash ka alibi, mi thon bashkisë ndërkombëtare, ej, nuk mundem na me kthy situatën, thotë s'ka ndodhur kurrë, edhe mu bë kishë përshkruajë në dialog. Me kënd me dialogu. Me një shtet i cili po ka dëshmi non stop që është i përkro grupe terroriste me destabilizu po na do është me dialogu këna me një shtet i cili ka provu me bo genocid në Kosovë. A dhe po tash të kjo para kjo gjëpolitika se patriotizm ka bo në Kosovë po të përë gjëpolitika na u tregu mik në othenon të më tash po na tregu o të armik dhe pajtona që Kosova prape ka pozicion në fështirë për kunder që është viktim e këti sulmi terrorist se ta përshjet bashkë janë ndërkombëtare që disa segmente kanë filluar me reflektu që levatimi në autokrati nuk e bën atë njëri më të mirë, por e bën edhe më agresiv në arritjen e objektivat veta për destabilizim të Ballkanit. Por megjithatë, po ka shaja që një segment relativisht po rritën segmentet politike në BE që o dështë Albini e marrë mi të regu kush është vuqit që Amerikës e Bashkimit Evropiane? Po, si shduket po. Pajnë duhet. Qështu ju përmëna një përmëna një përmëna një qështu e? Po mëra. Po, do dhënë Albini ka dhe një kalzu. A e keni sërëzisht? Po mëra. Po Albini edhe NATO në ka të të u me intervjënë në Kosovë. A dhëm pëse? A se dinja? A dhëm pëse? A po ta mërmanja që Amerika Albini. Apo ta mërmenja që Amerika këtë kapacitetet diplomatike, komik, shqy, Kosova, qka po njën, qka po dënë, qka pi pëlqen, apo ta po menën kështë, apo menën kështë. Amerika si dhe që 60 vjetë që të rajon, nuk ka vakë, nëse ty si arrej pak të avonina, nëse ty si arrej pak të avonina, nuk ka, ku më marrë me ty që po menën. Edhe në vërgja ka pasoj të avonina, një e me një vakë. Dush me dit me arrej të avoninën diplomatit, dush me dit me argumente me arrej të avoninën. Spo, ku qashtë pasporë nuk i dhojmë. Ra Albini dhe Amerika kuptoj ku shumë fuqishe. Që të të gjime. Jo, po ata e kam pos një farë përde. Që të të gjime jo në të kruzho që e të vetë përde. Pëndim se kam pos përde. A e dim se kam pos përde.
Oi, parzi në dërgumëtore, ta i ka pjerë. Do thona që Albina ka një këtë tërë. Këtë do tishte, këtë do tishte një titull, një titull e mirë për një këngë nga rapsodës. Po, këtë folklor është politika vetëvendosës, sinqerisht, edhe e poncave të sotë. Po, që ka lidhe kjo me politikën e vetëvendosës, kësë fare fare shala? Po, që shumë mendojnë ata, zotë i Sadiku. E kam pësu Amerikën, i ka ka zupë shkala. Po, shumë mendojnë ata, që Albini e kam pësu Amerikën, që kam e bo me buqicit, që Amerika nuk den. Jo, e kam pësu. Ska informota. Pa, tha Albini që unë e s'kom informota. Vesha ka e këpërdën. E, rojë njeri pas ka informota, a tha vetë. Përdën ja ka e këpërdën. Po, a tha Albini që ta pas ka informota. Qfarë, që ka thonë? Ma heret, a pa të thonë? Pas ka informota? E ka informota ma.